se kjo është beshtim i kushtetutës dhe shkelje formim i vullnetit njërë kundër kushtetuse, do në thotë përfasim, kjo nuk është vox populli, kjo është vox konjuktura, do në thotë që do në me u kryuë me, kjo nuk ka lidhe me mandatin detyrus, kush kërë në kuvend atje folë qka dush, ne djetë se është e garantumë në kushtetut, mandatin është dilirë, por problemi formimin të ati mandatin do të botë si pas regullat kushtetuse, a regullat kushtetuse është garancion kushtetus, themelor që votat e komuniteteve që ata thujnë i përfaqetit një posë, jo votat e sërve, e se nesër masinës shqiptarët mund të alunë këtë loj, edhe të shkatrojnë listën sërbës kanë në zjedhe tjera, në në thotë dhe të votohet një në pikë dite, të vojtë njëtë në loj se popullë shqimisë. Dhe kjo është e kundërt me ate që është kushtetuat. Si konstatuat shkelja kushtetuat në këtë rast? O, fare thjesht. Vesh shkojnë i marrën ata, do të me shku mi marrë ata muankue, mi marrë votat me strukturën etnike të votuzve në përvenet ku kanë marrë votat tjertë, edhe shumë thjesht konstatuat. Se së më nështi me, si që e ka kjo, hera por po votaj kanë komunitetit sërbë, me shumë i sërbë për Romë edhe për Bosnjakë edhe për komunitetit tjera që s'kanë votu kur njetën e tyre, ndërko që lista sërbë s'ka përfasion dhe shkët legjitime. Ajo është përfasion si legjitimi poplit sërbë të Kosovës. Pik, por nuk është i këtyne komuniteteve tjera. Kjo është tërësisht antikonstituse dhe komunitet në meset ku nuk ka të regjistrum, votus, komunitetit. Ko është një komunë në Kosovë, dje dollën rezultatet që ka ma shumë vota për partitë Rome, se sa që ka banorë Rome aty. Fajnë, dhe kjo e vërtetën që është antikushtetuse. Ashtë formimi ma dorët... Kushe konstaton shkeljen? E shkelj, shumë thjesht, votat e jape. Shë që votat e rato që... Se kështë është vot e lirë, kështë vot e orkestrume. Edhe cili është mekanizmi ligjor për me parandalu shkeljen n po të kisha mundësiju, për shambull, kisha anullu ato mandate dhe me shku mandatit të votat që në, sepse ta i kanë garantumë ato, pa marë prasysh sa i marën, të votat që në mas shumë të minus këto që janë të fiktive, që janë të manipulume. Kur folja ma herët për rezikim të shtetit, po ta parasysh këto... Si ja mohon përfasimin me këte sërbët, ja u kanë mohu përfasimin. Pa dini që ka posë edhe bisedet në dërshqiptar me bo një gjotë tila, e dini ju këte. Në kam dëgjuj, këmë thomë, së bo një nga gjemi. Qa po thoni, majorizim? Me i marë votat, me i thonë partive caktume, dhe kjo në, me këtë logik, kjo hapët kutia Pandorës, kjo rënën garancionin kushtetus të demokracisë konsociacionale, s'ka më përfacim,